Now I'm going to Portugal. I'm so glad to be here. The night is fantastic. Your taxi is out, no? Yes. Why are you going so early? Because, you know, now the Albanian girls are crazy for you. Do you know Yes, that? I don't know. Yes? You have to know that. Albania girls is amazing because it's a great surprise to me. Because the women here have so much class, beautiful and class. Yeah. And the men? The man is serious guy. Serious. But it's nice, very nice. The guy are serious. The men in Albania, they are lucky because have a great woman. We have to say that. We really have to say that to the Albanian guys. You are a lucky guy, man. Mardesh. Thank you very much. Thank and you have very a good much. Trip. Thank you very much. Bye. Bye. Congratulations. Thank you. Thank you. Bye-bye. Have a good trip. Have a good trip. Mirë, këtu ishte Markusi që filloi ti që mëndi gocët shqiptare, Markus Machado. Iku, siç edhe e tha, taksia e priti për jashta, unë e mora në momentin e fundit me njëherë mbas inaugurimit që po bëhet këtu tek fari, duke të harru në një gjë që u kthye prap. No. Did you forget nothing? No. Thank you very much, Albania. Thank you, Angela. Thank you, The Vox. I'm so happy to be here with you. You have to come again. Oh, sure. Okay. Invite me, I'm come. Okay, great. Kështu, po thosha që sonte tek fari u bë inaugurimi i videoklipit dhe të një bashkëpunimi jo fort të zakonshëm, siç ishte ai i Angela Peristerit me Markus Machado me një këngë shumë të lezetshme. Angela, po si iku ka shpejta, se vjen turba dhe që iku ka shpejta. Po ikta avioni, branda. Një puni thashe. Shpreje në miku avioni, ati po ikte vërtet. E po ikte vërtet dhe na e sjaroj në fakt të para se dite, po unë intervjis më të shpejt se ajo, dhe me dhe kam gjithë natën këtu që e pres, edhe pas taj doli dhe duke ikur të taksia, mu dëshë ta intervjistoje. Na bëri ca komplimente në gocave shqiptare dhe mirë bëri. Ja, dhe ka shprehur edhe te mua, më ka thënë që femra shqiptare janë shumë bukur. Po ka parë ty? Jo, ka parë në përgjithësi. Se unë dhe që ka parë se do mos ty prandaj. Mirë, do të thua ti lori dhe pastaj e vazhdoj. E bën pak. Ai lavdroi femrat shqiptare, por unë shpjegova që në fakt
Firma shqiptare kanë filluar të shmonden për Markusin, që kur ke bërë ti atë këngën, domethënë. Po faktikisht është e vërtetë, edhe mua më kanë pyetur shumë vajza për Markusin. Kurse për prezantimin tënd te Çani, dikush ishin komentet. Po tash pse po ri si e ndershme ajo? Që s'ka gjë. Po po si e ndershme fare, bile. Ma, nuk mund të pranoj një gjë që nuk ekziston. E vërtet, po shumë mirë. Mi mirë bërë. Mirë mi bërë se këtëra e kështë prishur gjakun të gjithave. Kupto pak se na e prish kështu, shi si je. Markus e është single dhe që disponushëm për të gjitha vajzat, unë s'kam se bëjë si e dashuruar kotan. Kur e dashuruar nuk je. Pikërisht. Nësë shë e thënë t'jeshe dashuruar je, po është, është. Varet, varet. Mirë, unë për mua është e thënë t'jeshe dashuruar, gjithmonë. Mirë, këtë lukun ka shtë mrekullushëm sonte e kushta ka bërë? Joni Peci, styling. Mati, bravo i qovë. Urata, flok dhe make-up. Shumë, jo, vërtet, por fustani më ka ngelur në mendje, jo për dekolten, se dekolten të ndër e kam parë, po, nga që është shumë i bukur dhe të rri shumë mirë. Ka një e kuptoj që është për nga dora një profesioniste dhe është për trupin të ndër, shumë që. Mirë, me ndonë se kë nga bye bye i arritit gjitha për të shpërit e tua, apo i kaloj? Me ndonë se është në rrugë shumë të mirë, faktikisht i arriti, nuk i kaloj. I arriti. Tani do na knaqesh me një këngë greke se ato kanë qenë. Këtë duash ti? Unë dua Ana Visi dhe Aris Aleksioni. Bën ti këtë Visi sigurisht. Të dyja. Hajde pra shkojmë brenda. Shqyr që ti se ke me nxitim, sa ai na iku, po shqyr që se ke ti me nxitim. Ai po ikën vonë. Ashtu. Angela shke fare gjithmonë, gjithmonë. Guarda la luna. Guarda le mare. Marin Barleti për të gjetur një profesor, ai punon këtu, por është gjithashtu njëri i librave, është njëri i medias, është edhe njëri i Facebookut. Ajo që më kanë gasmuar mua më tepër nga Erion Kristo, prandaj kam ardhur këtu sot, është që energjia e ti nuk shter ndonjëherë. Nuk e di se ku e gjen kohën që të bëj profesori, që të bëj një program në televizion, dhe që përveç punës si profesor në një fakultet, gjithashtu të ketë kohën që të ketë kaq shumë ndjekje dhe të jetë kaq aktiv edhe në Facebook. Sigurisht që nuk ishte mënyrë tjetër se si mund ta gjenim përveç se mbi libra, thashun. Por nuk kam ardhur këtu vetëm për Erion Kriston si njeriu i librave, si profesor i universitetit apo si njeriu i medias, sa gjëra bashkë ti Erion janë shumë. Po kam ardhur sidomos sepse kam kaq ditë që e shoh Facebookun tënd, e kupton? Dhe ti je kaq aktiv, po mbi të gjitha ke një ndjekje të llaqtarshme, janë 75 komente për shembull në një nga postimet e tua. Ke 407 like, shikoj se ne shumë apetesh kemi, ëh, se tash ti matet suksesi me like. Nuk e di ai këtë gjuar. Ti thoj kështu ke kaq shumë like dhe s'ke silikon fare thoj. Po, kjo është e rëndësishme. Është një çuditshmë. 95 komente, 181 ose 155 komente. Tash ti un dua të kuptoj. Të bukurat. Që ndoshta janë më poshtë do thua ti. Po. Për shembull, kur bëra një status për Tranan, ka marr 441 like. Njerëzit u kënaqen që unë nga Trana. Bën kaq shumë gjëra, që jep mësim në një fakultet, që ka një emision në televizion,
që merë pjesë në të gjitha emisionet, që e njëri ka që aktiv, shoqërisë civile, aktivistë shoqërisë civile, është këllë afirmatë protestat. Që protestat e tjere, tjere. Do ndalem dhe të protestat. A mendojnë se më shumë rëndësi nga të gjitha këto ka dhe energjia që shpenzon Facebooker jone? Kam shpenzuar në fakt që ke energjin Facebook. Unë jam komunisti 21-shit në Facebook. Do me thënë, kam qenë që me themelusit e Facebookut, ma mësoj, Blendi Salaj ma mëson që mos gjithë paqe atje kur është. Edhe për këtë arsye u drogova ka shumë me Facebook sa besoj që kam bërë punë. Jo, ti na drogon edhe neve me Facebook. Na ke droguar dhe neve sepse un jam këtu tek faqja personale sepse te cila nga faqja personale se po se dhe faqja personale ke 2-3 më duket, ëh, nëse nuk gaboj. Po nëse nuk e di, kjo e para, ku e ke deklaruar që je i martuar, jo ato tjera që nuk e thua. Por unë e di që ti ke dhe faqe publike, do të thënë ke. Faqe publike kemi shumë. Ke faqe që bën like, ngre tematika të ndryshme ose problemet ndryshme. Po, është faqja për shembull miqtë të teatrit, që ose ajo aksidenteve që më kujtohet mua. Faqja aksidenteve është më që kam punuar më shumë nga ajo, është nga faqet më suksesshme. E meriton ajo që të punosh shumë. Besoj në Shqipëri në kuptimin e mesazhit pozitiv, se faqe me mesazhe pozitive nuk ecin. Un për shkak të efektit të punën e silikonit, bëra intervistë sot personazh të programit tip, po. Në qoftë se un nesër bëj një me që zhvishet në një diskotekë ose sigurisht që ajo merr shumë like ti, nuk. Më like se mua, po sigurt të hiq pantallonat un tani direkt live. Ta shkosh sa like të marr. Ha i që njerë. Shiko se unë jesh, po do të pushojnë ty nga puna, unë se kam problem. Jo, deri ke brekët lejohet, kam pështu. Jo, po them ti jesh, po them... Fare, jo, jo, e manë se ma të rëmbe, për shiko. Ke gjasa pëse për të bërë diçka një jetë, në onë. Jo, unë respektoj regullat e bibliotekës, se... Këptaj, po, harruam që jemi bibliotekë. Jo, të mos mendojnë këta që bëjnë a këto gjestet e ekzibicioniste dhe që ne semi të zoti bëjnë. Se mund të thonë që e mos si i zoti. Jo, ne jemi të zot, po thjesht kemi frena. Shiko, mua më pëlqen ky inovacion i quhet, do? I yti që hulumton midis të qenë një njerëz shumë i studiuar, edhe të qenë edhe kështu garip që heq pantallona. Na mësoj jeta, ti bën të gjitha. Un kam një shprehje për vete. Bëj çka ke për të bërë dhe i pirdhu. Do me thënë në kuptimin që jo, shumë e thjeshtë, robi duhet ta bëj atë që ka në mend të bëj, edhe unë gjithmonë kam bërë. Ti e ke bërë punën tënde, sepse po, në atë kohë ta mendja, unë e bëj timen. Edhe për shembull, te faqja miqtë të teatrit e nisa atë me idenë për të dhënë informacion për teatrin, tani janë shumë njerëz që bashkëpunojnë me atë faqe. Shumë institucione që bëjnë postime, bëra faqen e aksidenteve rrugore, tani janë me 10 njerëz që bashkëpunojnë me atë faqe që bëjnë postim, si thua, ja kam ja kam dhënë popullit, pra ja kam dhënë njerëzve atë atë faqe. Tani u do ndalim çik të protestat se kam të freskët një program që kam bërë dhe që ka bërë shumë zhurmë. Për 8 Marsin. Për 8 Mars, un kam qenë në darkë në një nga ato lokalet me striptiz kështu. Edhe në fakt ai program ka pasur reagime nga më të ndryshme. Ti a ditë ke qenë duke bërë proteste, kupton? Dhe un, kjo është një nga arsyet kryesore që kam ardhur këtu ke ty. Unë se ai treguar shumë burri mirë që dal protestë. Shumë burri mirë, unë bisha ka. Bisha ka se nuk do shkoj. Burri mirë duhet të pyesësh gruan time. Nuk duhet shkoje, nuk do shkoje të shikoje burrat ti. Qytetar i mirë. Një qytetar i mirë që e di mirë detyrën e vet. E di për çfarë them burri mirë, se duke qenë se ajo është një festë e grave që të kujtohet një burr të protestojë për gratë, është një gjë shumë interesante. Kam përshtypjen unë. Unë kam dokumenta që kam bërë. Në ka fakte. Mi pra dakordu, me di që e ke bërë se prandaj ka mardhur. A, prandaj se... jo, se këtu manipulojnë faktet. E kuptoj ja, mund të ndodhi që një video tjetër të më tregoj që jam diku tjetër. Nuk dihet se ç'mund mund të ketë ndodhur. Mendon se njeriu duhet ngrihet të protestojë për çdo gjë rioni apo ti ngrihesh të proteston për gjithë ato që të shqetësojnë ty personalisht? Njeriu duhet të protestojë për çdo gjë, edhe kur është kaps. Dhe gjë sot është e njëjtë bieshi, edhe kanë dalë të protestojnë ata të PD-s. Protesta, protesta e tyre është e drejtë, çdo protestë është e drejtë. Çdo protestë është e drejtë kur bëhet kot. Botën mund ta ndryshojë. Jo në vendin e Shqipëria, të kuptoj. Tani këtu është çike vend i vështirë, po jo i pamundur, se kemi një shembull për shembull të Nën Terezës që e pretendojmë të gjithë që është shqiptare, po që po je natyrë optimiste ti Erioni, kjo është e vërteta? Jo, jam natyrë realiste. Po tregoj që ka shqiptar që ja kanë dalë. Papa. Ja kanë dalë t'imponojnë botës, po themi, jo vetëm gjithë botës. E kuptoj. Megjithatë, nga gjitha këto gjërat që bën Erioni, që janë një program, domethënë Bardhëzia, programi që bashkë me kolegën. Që bën bashkë me kolegën, po. Pastaj vjen edhe jep mësim këtu në Marin Barleti. Jo, këtu jam.
Sidomos këtu jes, pëse unë u zgjova në mëngjes sot dhe të gjeta këtu, kështu që nuk ishte rastësi. Jo po thuaj në televizor se ka zëra që s'më gjenin këtu. Ashtu, a? Po, armisht funksionoj. Në fakt, pytja ime këtu konsiston, do me thënë, i bënd gjitha këto gjërat, i pasaj ke këtë shkosh në top show, në programe në ndryshme televizive, se ajo më kujtua nuk e ditë se... Kam kufizuar, që? Aty të kam djekur. Se ke filluar në qikta... Jo, kam kufizuar. Figurën ta... Jo. Po, pëse? Po, ka shumë arsye. Pytja ime, që ta qëtër në fund, është, nga gjitha këto gjërat që Erjoni bënd gjitit që e ka jetën të mbushur pjaltik, besoj që kjo është që shumë e bukur. Kush është ajo e cila, nga cila ke marrë fryte brapsht më shumë? Nga gjitha këto. Nga jeta ime? Nga gjitha këto gjërat që ti bënë. Duke një që nga Facebooku, tek puna në, apo janë të ndryshme frytet që merë, për shumë vërë frytet, qanë portokallë, qanë mol... Diku merë parat, diku merë... Parat, harojni parat, s'ka parat... Po mirë, mirë. Parat, harojni. Një punë si kjo që vjen këtu universitet... Jo, kjo është punë... Është cilë të ardhurat kërësarë. Si pas asaj që më them, kam vendosur që të bëj një jetë gjëra që bëj me qef. Edhe ja kam dalë, shumë pedagog e bëj me qef, të më thonë, edhin gjithë që unë jam një pedagog i çuditshëm, nuk po them shumë i mirë, po një i ndryshëm, domethënë si pa. I pashoq, le të themi, se guxoj ta them këtë. Si jep mësim. Mënyrën se si jap mësim. Bëj media. Ti thua atyre studentëve siç më them mua atë xhivishëm, jo. Nuk ka. Po ta doj nevoja dhe them. Po pse ka dash nevoja? Se kollajt ma thuash mua, e kupton, po ti ja thuash studentëve të thonë xhivishë profesor. S'pyesin ata janë të rinj. Nuk ka lindur akoma ai student që më sfidon mua në kuptimin më plot fjalës. Doj un lutem që të më vinë një sfidant, po është shumë e vështirë. Sta del dot. Kur je kasus klej është shumë e vështirë të mundesh. E kisha në këtë pikpamje që çdo gjë që bëj shoqërinë civile, domethënë, këto i bëj për shefin tim, domethënë. Përpiqem ta jetoj jetën sipas kësaj sisteme. Facebook-un e kam për shefin tim, domethënë. Po ndër një punë në shtëpi e bën ti kështu si burri i vogël apo? Po e bëj, e bëj. Të del ku atë bësh punë të shtëpisë. Jo, jo, vish në universitet, ti gjitha punë të shtëpisë. Jo, do një punë shtëpi, do një punë shtëpi. Do të thënë e kam të ndarur për shkakun që do marr plurat e disa zonave të shtëpisë. Edhe po në përgjithësi jam rrobë që nuk bëj pis. Do të thënë jam rrobë që ke kujdes që pak, jo zë pak vend. Nuk kam rrobë që zë një cep edhe nuk ndiem. Nuk mam ndjen njerëz zërin. Mirë, nuk mam ndjen njerëz zërin në kur nuk bërtas, do të thënë. Duhet të jetë lumtur gruaja për këtë, them. Pak do nuk i bën e lumtur. Tani ajo është një grua me tre pallosha në shtëpi, të cilët tre djem ka. Gjithsesi krijojnë probleme, por përpiqemi që me atë tonën të bëjmë çështë e mundur që po Erjoni, unë kam vërë tani se unë të njohën qik pak fare dhe nga afër, kështu. Dhe kam vënë re që i edhe një baba shumë i devotshëm. Edhe sidomos vë në plan të parë mënyrën se si do rriten fëmijët ato. Kam të drejtë për këtë? Tash do duket si mburje apo do ta bëj më shumë nëna, po tash të mburra unë, nuk mburre veten ti. Është një detyrë që do ta bëj më shumë nëna në këtë vështrimin tënd apo nuk ka rëndsi? Tash nëna kujdeset për ushqimin, domethënë për pjesën fiziologjike, ushqim, higjienë, veshje këto gjëra. Unë kujdesem për mbarvajtjen shpirtërore. Mësime, olimpiada. Mi keni ndarë ju kështu, se s'e thon ti janë gjithë kështu. Jo, jo. Edhe më shkon për 7-8 për muaj që të merrem me, domethënë un jam FNSH-ja. Unë mendoj që kam ardhur këtu se ti bën shumë gjëra, jo 2-3 më shumë se të tjerët. Unë tani, mendoj. Të flasim një gjë serioze dhe Sara, se deri tani kemi folur shumë seriozisht. Flasim ta zbresim pak. Ka ta ulim pak mirë ke ritmin. Bëjmë vetëm thjesht serioze. Gjithmonë kam bërë një pyetje që pse shqiptarët nderojnë ca robë? Më thënë, gjithmonë më kalim kjo pyetje. Pse ca njerëz ulen rresht parë, ose në podium? Më thënë, gjithmonë e kam bërë pyetje vetes. Nisur edhe nga historia e kaluar, jona, që gjithmonë mjelset e dalluara dilin në për podium, në podium. Edhe nisur edhe nga historit e kohës tonë, ku bën njëra një KKK, po s'bën vez, po KKK e saj vlen më shumë se sa vezet e gjithë tjerëve. Kështu që edhe pse unë nuk kam nakar, në kuptimin nuk kam zili për askënd. Meqense unë përpiqem që jeta ime të vlej çdo ditë, është si një monedh floriri, domethënë çdo ditë fitoj një flori. Kështu që çdo ditë për mua vlen sikur është ditë e fundit e jetës. Unë jetoj ditën si sikur është e fundit. Domethënë sikur do ikim nesër, se kam problem fare të ikim. Me sy mbyllur, as më shqetëson asnjë gjë e kësaj jete. Pse s'ke asnjë pishmangje? Absolutisht, kam provuar gjithë gjërat që duhet provoj një rob tamam.
Kam shëtitur, kam ngrënë, kam pirë, kam bërë qef, kam parë, kam folur, kam bërtitur, kam vepruar, kam kënduar, kam recituar, tjede, kam shkruar për kthyer. Që do të thotë ke bërë shumë dashuri, ha? Po shumë zdita them, po kam bërë ai sa duhet. Kështu që s'kam në një, do të thonë nuk më hyn ato zilirat që robët që për shumë tërbohen tjetri, për shumë thotë, si more të fitoj unë vetëm 30 milion euro këtë muaj, edhe ai qelbësira fitoi 65 milion euro, e vën ka rob që po mirë, sepse aty e shohin lumturin, po. Do të thonë edhe shqetësohen, do të thonë, sepse vetëm 30 milionë, e kupton. Ka rob të tillë. Unë jam në këtë, do të thonë nuk më as më shqetëson asgjë kësaj bote, është kaq efemere, kaq e përkohshme dhe kaq kot. Meqense unë e konsiderova këtë që sapo the si një mesazh dhe meqense mendoj që ky është një vend që me të vërtetë ka humbur, unë mendoj, ndjenjën e dëshirave. Dhe dëshira e vetme është o për sukses, o për para. Do kisha dëshirë që një personazh si ty, i veçantë në llojin tënd, se prandaj kam ardhur te ty që në pikë të mëngjesit. ja, domethënë ti apo një mesazh. Përfitosh nga kamera ime tani dhe domethënë zëre se po bën një thirrje si protest, po bëjmë programin tim. Ole! Por kjo nuk është lëshosh një mesazh. Ky ishte mesazh? Është super mesazh. Ole është thirrja e toradorëve, është thirrja e publikut. Nëse dua një gjë. Ole është si fitore apo jo? Ole është fute. Nëse kam një dëshirë në jetën time, një dëshirë të fshet ose një gjë që nuk para e them shpesh ose që nuk ma din shumë rob, është që ti shoh robt që na rrethojnë të këndojnë në kor. Të gjithë bashkë. Po, se shqiptarët zdin të këndojnë në kor. Po, dhe këtu mësodhe në mëndje meshën, atje, vetëm atje i digjoj njerëzit duke kënduar në kor, dhe prandaj ndoshta mua më pëlqen shumë kur digjoj kështu, se ne na mungon këtu, këtë drejtë. Prandaj bota ecën me shpejtësinë e dritës, kurse ne ecim me shpejtësinë e breshkës. Se nuk flasim në kor. Edhe besoj që me kaq unë do dukesha budallaqe po të vazhdoja të flisja, kështu që faleminderit dhe më bash. Por unë e shpjegova që në fakt firmat shqiptare kanë filluar të shmenden për Markusin që kur ke bërë ti atë këngë, domethënë. Po fakti kjo është e vërtetë, edhe mua më kanë pyetur shumë vajza për Markusin. Kurse për prezantimin tënd te Çani, dikush ishin komentet. Po tash pse po ri aq si e ndershme ajo? Që s'ka gjë. Nuk po rasti e ndershme fare, Mile. Ma, nuk mund të pranoj një gjë që nuk ekziston. E vërtet, po shumë mirë. Mirë për bërë se këtëra e kështë prishur gjakun të gjithave, kupto pak se na e prish kështu, shi si je. Markus e është single dhe që disponoshëm për të gjitha vajzat, unë s'kam se bëjë si e dashuruar kotan. Kur e dashuruar nuk je, pikërisht. Nësë shë e thënë t'jeshe dashuruar, je, po është, varet. Mirë, unë për mua është e thënë t'jeshe dashuruar, gjithmonë. Mirë, këtë lukun ka shtë mrekullushëm sonte e kushta ka bërë? Joni Peqi, styling. Mani, bravo i qovë. Urata, flok dhe make-up. Shumë, jo, vërtet, por fustani më ka ngelur në mendje, jo për dekolten, se dekolten të ndë e kam parë, po, nga që është shumë i bukur dhe të rri shumë mirë. Ka një e kuptori që është për nga dora një profesioniste dhe është për trupin të ndë, shumë që. Mirë, me ndonë se kë nga baj i arritit gjitha për të shpërit e duha, apo i kaloj? Me ndonë se është në rrugë shumë të mirë, praktikisht i arriti, nuk i kaloj. I arriti. Tani do na knaqesh me një këngë greke sa ato kanë qenë. Këtë duash ti. Un dua Ana Visi dhe Aris Aleksiuni, bën ti këtë Visi sigurisht. Të dyja. Hajde bashkë brenda. Shqyr që ti se ke nxitim, sa ai na iku, po shqyr që se ke ti me nxitim. Ai po vjen kanë vonë. Ashtu. Hajde lash ke fare gjithmonë.
Universitetin Marin Barleti për të gjetur një profesor, ai punon këtu, por është gjithashtu njëri i librave, është njëri i medias, është edhe njëri i Facebookut. Ajo që më kanë gasmuar mua më tepër nga Erion Kristo, prandaj kam ardhur këtu sot, është që energjia e ti nuk shterë ndo njerë. Nuk e di se ku e gjenë kohën që të bëj profesori, që të bëj një program në televizion, dhe që përveç që punën si profesor në një fakultet, gjithashtu të ketë kohën që të ketë kaj shumë ndjekje dhe tjetë kaq aktiv edhe në Facebook. Sigurisht që nuk ishte mënyrë tjetër se si mund të gjenim përveç se mbi libra, thashon. Por nuk kam ardhur këtu vetëm për Erion Kriston si njeri i librave, si profesori universitetit, apo si njeri i media, sa gjëra bashkë ti Erion janë shumë. Po kam ardhur, sidomos, sepse kam kaq ditë që e shoh Facebookun tënd, e kupton? Dhe ti je kaq aktiv, po mbi të gjitha ke një ndjekje të llaqtarshme, janë 75 komente për shembull në një nga postimet e tua. Ke. Yes. Yeah. And the man? The man is serious guy. Serious. But it's nice, very nice. The guy are serious. The men in Albania, they are lucky because have a great woman. We have to say that. We really have to say that to the Albanian guy. You're a lucky guy, man. Mardesh. Thank you very much. Thank and you have very a good much. Trip. Thank you very much. Bye. Bye. Congratulations. Thank you. Thank you. Bye-bye. Have a good trip. Have a good trip. Markusi që filloi ti që mëndi gocat shqiptare, Markus Marchado, iku, si që dhe tha, taksia e priti për jashta, unë e mora në momentin e fundit me njerën bas inaugurimit që po bëhet këtu të këfari, duke të harru në një gjë që u këthu e prap. No. Did you forget nothing? No. Thank you very much, Albania. Thank you, Angela. Thank you, The Vox. I'm so happy to be here with you. You have to come again. Oh, sure. Okay. Invite me, I'm come. Okay, great. Kështu, po thosha që sonte të këfari u bë inaugurimi i videoklipit dhe të një bashkëpunimi jo fort të zakonshëm, si që ishte aji i Angela Peristerit me Markus Marchado, me një këngë shumë të lezeqme. Great.
Angela, po si iku ka shpejt ai, si vjen turpa të gjithë ku ka shpejt. Po ikte avioni prandaj. Ju puni thashë shpreje miku avioni. Ati po ikte vërtet. E po ikte vërtet dhe na e sqaroi në fakt të para se ditë, po unë intervistë më të shpejt se ajo, domethënë kam gjithë natën këtu që e pres. Edhe pastaj doli dhe duke ikur te taksia, u desh që ta intervistoje. Na bëri ca komplimente në gocave shqiptare dhe mirë bëri. Ja, ata e ka shprehur edhe te mua. Më ka thënë që femra shqiptare janë shumë bukur. Po ka parë ty? Jo, ka parë në përgjithësi. Se unë vend që ka parë se do mos ty prandaj. Mirë, do të takoj ti lori dhe pastaj e vazhdoj. E bën takim. Ai lavdroi femra shqiptare. 407 like, shikoj se ne shumë apetesh kemi, ja, se tashti matet suksesi me like. Nuk e di ai këtë gjuar. Ti thoj kështu ke kaq shumë like dhe s'ke silikon fare thoj. Po. Kjo është e rëndësishme. Kjo është më çuditshme. 95 komente, 181 ose 155 komente. Tashti un dua të kuptoj. Ato të bukurat. Që ndoshta janë më poshtë do thua ti. Po. Për shembull kur bëra një status për Tranan, ka marr 441 like. Njerëzit u kënaqen që unë nga Trana. Bën kaq shumë gjëra, që jep mësim në një fakultet, që ka një emision në televizion, që merr pjesë në të gjitha emisionet, që një njerëz kaq aktiv i shoqërisë civile, aktivist i shoqërisë civile, është kyllaf i madh që protestat etj. Do ndalem vetë protestat. A mendon se më shumë rëndësi nga të gjitha këto ka dhe energjia që shpenzon Facebook-eri jonë? Kam shpenzuar në fakt çik energjin fake. Un jam komunisti 41-shit në Facebook. Domethënë kam qenë me themelusit e Facebookut, më mësoi Blendi Salaj, më mëson që mos zgjet paqe aty kur është. Edhe për këtë arsye u drogova kaq shumë me Facebook sa besoj që kam bërë. Jo, ti na drogon edhe neve me Facebook. Na ke droguar dhe neve sepse un jam këtu tek faqja personale sepse te cila nga faqja personale se po se dhe faqja personale ke 2-3 më duket, ëh, nëse nuk gaboj. Po nëse nuk e di kjo e para ku e ke deklaruar që je martuar, jo ato të tjera që nuk e thua. Por un e di që ti ke dhe faqje publike, domethënë ke faqje publike kemi shumë. Ke faqje që bën like, ngre tematika të ndryshme ose probleme të ndryshme. Po, është faqja për shembull miqtë teatrit. Ose ajo aksidenteve që më kujtohet mua. Faqe aksidenteve që kam punuar më shumë nga ajo, është nga faqet më suksesshme. E meriton ajo që të punosh shumë. Besoj në Shqipëri në kuptimin e mesazhit pozitiv, se faqe me mesazhe pozitive nuk ecin. Unë për shkak të efektit të punën e silikonit, bëra intervistë sot personazh të programit tip, po. Në qoftë se unë nesër bëj një me që zhvishet në një diskotekë ose sigurisht që ajo merr shumë like ti, nuk. Më like se mua, po sigurt të ish pantallonat un tani direkt live. Ta shkosh sa like të marr. A i ishi njerë. Shiko se unë jesh, po do të pushojnë ty na puna, unë se kam problem. Jo, deri ke brekët lejohet, kam pështy. Jo, po them ti jesh, po them... Fare, jo, e manë se ma trëmbe, për qiko. Ke gjasa pëse për të bërë diçka një jetë, në onë. Jo, unë respektoj regullat e bibliotekës, se... Këptaj, po, harruam që jemi bibliotekë. Jo, të mos mendojnë këta që bëjnë a këto gjestet ekzibicioniste dhe që ne semi të zoti bëjnë. Se mund të thonë që jamë si i zoti. Jo, ne jemi të zot, po thjesht kemi frena. Shikoj, mua m'pëlqen ky inovacioni që e dha i yti që hulumton midis të qenit një njerëz shumë i studiuar, edhe të qenit edhe kështu garip që heq pantallona. Na mësoj jeta, ti bën të gjitha. Un kam një shprehje për vete. Bëj çka ke për të bërë dhe i pirdhu. Domethënë në kuptimin që jo, shumë e thjeshtë. Robi duhet ta bëj atë që ka në mend të bëj, edhe unë gjithmonë e kam bërë. Ti e ke bërë punën tënde, sepse na ti do të ndalosh. Po ma dha mendja, unë e bëj timen. Edhe për shembull, te faqja miqtë e teatrit e nisa atë me idenë për të dhënë informacion për teatrin. Tani janë shumë njerëz që bashkëpunojnë me atë faqe. Shumë institucione që bëjnë postime. Bëra faqen e aksidenteve rrugore, tani janë me 10 njerëz që bashkëpunojnë me atë faqe që bëjnë postim, si thosh. Ja kam dhënë popullit, pra ja kam dhënë njerëzve atë faqe. Tani u do ndalim çik te protestat se kam të freskët një program që kam bërë dhe që ka bërë shumë zhurmë. Për 8 Marsin. Për 8 Mars, un kam qenë në darkë në një nga këto lokalet me striptiz kështu. Edhe në fakt ai program ka pasur reagime nga më të ndryshme. Ti a ditë ke qenë duke për proteste, kuptam, dhe unë, kjo është një nga arsyet kryesore që kam ardhur këtu këtë ty. Unë... Se e të reguar shumë burimirë, këtë dalë proteste. Në shumë burimirë, unë. Bëshaka. Bëshaka, se nuk do shkoje... Për burimirë duhet pjesë është gruan time. Nuk duhet shkoje, nuk do shkoje të shikoje burra ti. Qytetari mirë. Një qytetari mirë që e di mirë detyrën e vetë. E di për çfarë them burri mirë, se duke qenë se ajo është një festë e grave, që të kujtohet një burr protestoj për gratë, është një gjë shumë interesante.
Kam përshtypjen. Unë kam edhe dokumenta që kam bërë. Unë kam fakte. Mi pra dakord me ti që e ke bërë se prandaj kam ardhur. Ah, prandaj. Jo se këtu manipulojnë faktet, e kuptoj. Jo, mund të ndodhi që një video tjetër të më tregojë që jam diku tjetër. Nuk dihet se ç'mund të ketë ndodhur. Mendon se njeriu duhet ngrihet të protestojë për çdo gjë rjonë apo ti ngrihesh të proteston për gjithë ato që të shqetësojnë ty personalisht? Njeriu duhet të protestojë për çdo gjë, edhe kur është kaps. Dhe gja sot është sepse... e njëte, bjeshi, edhe kanë dalë të protestojnë ata të PD-së. Protesta, protesta e tyre është e drejtë, çdo protest është e drejtë. Çdo protest është e drejtë, kur bëhet kopt. Botën mund të ndryshojë një njëri vetëm. Jo, në vëndë e Shqipëria, të kuptojnë. Tani këtu për... është që ke vëndi vështirë, po jo i pamundur, se kemi i shëmbi për shumë të nën Terezës që e pretendem të gjithë që shqiptare, po që... Po je natyrë optimiste të Erioni, kjo është e vërteta? Jo, jam natyrë realiste. Po tregoj që ka shqiptarë që ja kanë dalë. Papa. Ja kanë dalë t'imponojnë botës, po them, jo vetëm gjithë botës. E kuptoj. Megjithatë, nga gjitha këto gjërat që bën Erioni, që janë një program, domethënë Bardhëzia, programi që bashkë me kolegën. Që bën bashkë me kolegën, po. Pastaj vjen edhe jep mësim këtu në Marin Barleti. Jo, ku, pastaj, këtu jam. Sidomos këtu jes, pse unë zgjova në mëngjes sot dhe gjeta këtu, kështu që nuk ishte. Jo, po ta, rastësi. Jo, po thënë televizor se ka zëra që s'më gjejnë këtu. Ashtu, a? Po, armisht funksionon. Në fakt, pyetja ime këtu konsiston, do me thënë, i bënd gjitha këto gjërat, i pasaj ke këtë shkosh në top show, në programe në ndryshme televizive, se ajo më kujtua, nuk e ditë se aty të kam ndjekur. Se ke filluar në qikta figurën të... Jo. Po, pse? Po, ka shumë arsye. Pyetja ime, që ta qëtër në fund, është, nga gjitha këto gjërat që Erioni bënd gjithitën që e ka jetën të mbushur pjaltë, besoj që kjo është që shumë e bukur. Kush është ajo e cila, nga cila ke marrë frutë e brapsht më shumë, nga gjitha këto. Nga jeta ime? Nga gjërat, nga gjitha këto gjërat që ti bënë. Duke një gjithë nga Facebooku, tek puna në, apo janë të ndryshme frutët që merë, për shumë vëllë frutët, që janë portokallë, që janë mollë. E, të bëdë, diku me parat, diku me... Parat, harojni parat, s'ka parat. Po mirë. Parat, harojni. Një punë si kjo që vjen këtu universitet, është punë, tani, si pas asaj që më themë, kam vendosur që të bëj një jetë gjëra që bëj me qef. Mm-hmm. Edhe ja kam dalë. Shumë pedagog e bëj me qef, do të thonë, e din të gjithë që un jam një pedagog i çuditshëm, nuk po them shumë i mirë, po një i ndryshëm, do të thonë, si pa. I pashoq, le të them, se guxoj ta them këtë. Si jep mësim. Mënyrën se si jap mësim. Bëj media. Ti thua atyre studentëve siç më sa mua atë xhivishëm, jo. Nuk ka. Po ta doj nevoja edhe them. Po pse ka dash nevoja? Se kolajt ma thuash mua, e kupton, po t'ja thuash studentët të thonë zhvishë, profesor, s'pysin ata janë të rinjë, janë... Nuk ka lindur akoma a i student që më sfidon mua, në kuptimin më këtë fjales. Unë lutem që të më vinjë sfidant, po shumë e vështirë. Sta del do t'i, kur je kasus klej, është shumë e vështirë të mundesh. E kisha në këtë pikpamje që çdo gjë që bëj shoqërinë civile, domethënë, këto i bëj për shefin tim, domethënë. Pra, përpiqem ta jetoj jetën sipas kësaj sistemi. Facebook-un e kam për shefin tim, domethënë. Po ndaj një punë në shtëpi e bën ti kështu si burri do të bëj. Po e bëj. Të del ku atë bësh punë të shtëpis. Jo, në universitet, të gjitha punë të shtëpis. Do një punë shtëpi, do një punë shtëpi. Domethënë, e kam të ndarur për shkakun që do marr plurat e disa zonave të shtëpis. Edhe un përgjithsi jam rrobë që nuk bëj pis. Më thënë jam robë që zëpak, jo zëpak vënd. Nuk jam robë që zë një cepë dhe nuk më ndjen. Nuk më ndjen një rizërin. Nuk më ndjen një rizërin kur nuk bërtas, dhe më thënë. Duhet tjetë e lumëtur grejët e për këtë, thëmë. Pak do nuk i bën... E lumëtur, tani ajo është një grua me tre palosha në shpi, që të cilët... tre djem ka. Gjithse si kryojnë probleme, por përpishemi që me atë tonën të bëjmë qëshe mundur që... Po Erioni, unë nga më re tani, se unë të njënë qik pak fare dhe nga afër, kështu. Dhe kam vënë re që edhe një baba shumë i devotshëm. Edhe sidomos vënë plan të parë mënyrën se si do rriten fëmijët e tu. Kam të drejtë për këtë? Të shi, është një detyrë që duhet të bëjë. Sara, tus guitarras, tiki, tiki, tiki,
going, really? Now I'm going to Portugal. I'm so glad to be here. The night is fantastic. Your taxi is out, no? Yes. Why are you going so early? Because, you know, now the Albanian girls are crazy for you. Do you know yes, that? Yes, I don't know. Yes? But you have to know that. Albanian girls is amazing because it's a great surprise to me. Because the women here have so much class. Beautiful and class.